anë miki gjithmonë është anë mi. Shti shkojnë edhe babi. Bobci, sutra ima nove kolone. Si patriota, svakak. E shë më vorë, një ditë kome të lonë në lëqë. A kanë mena prej, ha? Siko? 3 sekund. A i shë, 5 o klak. O, kjo e paska pas. Veçanotin në tebi,